Neve. Që e besojmë Zotin. Themi inil hukmu illa lillah. Gjykimi absolut i takon Allahut. Njeriu kur merr përsipër me bë gjykim të pa autorizuar. Do thon un tash me të gjyku ty sikur e kam marr një pjesë të kompetencës së Zotit edhe bëno lojtar aktiv, bëno protagonist i cili do t'jap një kontribut që kjo botë për të gjithë të bëhet më e lehtë. Nuk është ideale, nuk mund të bëhet e përsosur gjithsesi. Po do të ishte më e mirë sikur të gjithë të ishim për një mend lojtarë dhe protagonist ama për së mbari. E pjesa dërmuese që e marrin ose i japin vetës pa drejt rolin e gjyqtarit, të mos ishin të kthill. Ndoshta është e nevojshme. Pra qëllimi është me realizu, me punu, me vy, e kush vyn ose kush punon, a jera gabon, gjithësësi. Po mos me u bo, mos me u bo pasive dhe vesh me këshyrë ku po gjenë gabime, se kryesisht ata cilët gjenë vesh gabime, konsideroj se janë njerë cilët kur gjo zbojnë, veç i këshyrin tjertë që ka po bojnë. Ndoshta kësaj do t'ishte mirë, mi ashtu edhe një fjali tjetër të shkurt, për me bo balansin, gjithësësi. Me thonë, bëhu lojtar e jo thjesht vetë spektator. Sa e spektatori mund të me qenë edhe pasiv, jo gjyqtar, po thjesht veç e këshyrë lojnë, kërkuj si gjenë gabim, po jo, edhe kështu s'do të me konë. Mm-hmm. Do të me konë aktiv njete edhe me bo pun të mira dhe të mbara.